Me këtë firmë të kryebashkiakut të Shkodrës Lorenz Luka dhe të ministres Mirela Kumbaro, si dhe në praninë e presidentit të Fondit Shqiptaro-Amerikan dhe përfaqësuesve të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, mori jetë memorandumi mirëkuptimit për fototekën Marubi, që i hap rrugë financimit të këtij projekti dhe nisjes së punimeve për godinën e re. Për ministren Kumbaro, kjo është një ditë e shënuar që jep fund pritjes së gjatë për këtë muze, që do të jetë qendër e turizmit dhe ndër të rrallët në Europë. Marubi është pikërisht rasti që tregon se bashkimi bën fuqinë. Sot jemi këtu për t'inauguruar fillimin e punimeve, për ta bërë shumë shpejt realitet në fazën e tij përfundimtare këtë pikë që do të jetë moment edukimi, do të jetë institucion arti, institucion kulture, do të jetë qendër e turizmit jo vetëm për vendin, jo vetëm për rajonin, por ju siguroj do të jetë një ndër muzet e rralla edhe në Europë. Ajo shpalosi edhe një tjetër projekt që brenda këtij muaji merret në Shkodër, ai restaurimi të varrezave katolike të Rrmajit. Ministria e Kulturës ka aprovuar javës që shkoi projektin e restaurimit të varrezave katolike të Rrmajit, një jo thjesht një monument kulture, por një monument i historisë së jashtëzakonshme të Shkodrës në shenjë të lirisë, luftës kundër diktaturës që kemi bërë gjithë bashkë. Dhe brënda restaurimit të varezave të Rrmajit, do të bëjmë dhe restaurimin e varrit të Kolit Romenës dhe të varrit monumental të familjes Marubi. Mikpritësi i takimit kryebashkiaku Luka theksoi se ky është një moment i rëndësishëm për Shkodrën, pasi fototeka është një nga pasuritë e çmuara që ka ky qytet. Të njëjtin vlerësim dau edhe Michael Granov, presidenti i bordit shqiptaro-amerikan. Sot ne po e nxjerrim Marubin nga një ambient aspak serioz ku ishte vendos, por njëkohësisht sot po ndërtojmë edhe një marrëdhënie mjaft konstruktive, besoj, edhe për të ardhmen, sepse këto vlera nuk mund të administrohen vetëm nga një institucion. Por sot, këto vlera, në kuadrin e një në marrëveshje që po nënshkruajmë, këto vlera administrohen më mirë edhe nga Ministria e Linjës, po ashtu edhe nga pushteti vendor. Ideja është të krijojmë një fund bashkëpunimi dhe një bashkëpunim me institucionet, me qeverisë vendore, qeverisë vendore, me komunitetin, me aktorëve në komunitet, për të krijuar institucione që i japin diçka të gjithë Shqipërisë. Qeveria shqiptare për muzealizimin e fototekës Marubi ka akorduar një fond prej 55 milion lekësh, Komuniteti Europian dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit 470.000 euro dhe Fondi Shqiptaro-Amerikan 650.000 dollar. Më herët përfaqësues të fondit bën një xhiro në pedonalin e qytetit, ku pa nga afër punën e bërë për fasadat, projekt ku ato kanë qenë bashkëfinancues.